vajzë që të njohan jetë ka që bonë. Të gjithë që njën time e bëre lëmsh. Ti më këtheve shumë prapa në kohë. Ti më zbrite një 30 vjeç. Në vitin kur ti ke ardhur në jetë, në botën time, sa po hynte femra. E sheq hon kohë e kemi ndërmjet. Vëglushja ime, e madhe, sa ëndra. Më kotë shpenzova pas një dylqinje gjithë jetën time si Don Kishoti. Dhe tash, më shfaqesh krejt papritur, si një talje nga vetë Zoti. Por, sa herë ta ndjej frymarrjen afër, humbas në qiellin magjik të syve, dhe befas përmendëm e bie ashpër, të rëndomësit e jetësime. Dhe ti vjen dhe ikëm, dhe mbetesh ëndër, se yllim nuk ndizet më. E muzgun e moshës jam bështjel, dhe ndihem i lodhur, e dua të fle.